Në rregull je, në rregull. Po? Po kam menu 100 herë vetëm në. S'ke, ky është gjaku. Femrat të degjeneron, po, mashkulli janë ndryshe, femrat të degjeneron, me femrën je jashta, apo e ofendove moralisht. Këtë është shumë më e brishtë në atë lloj aspekti. E fshiu mali, që, o sa bukur. Fshiu mali. Zemrat. I fshiu, sa ja the. Po. Jo, po s'ishin zemrat. Ajo është kaq. Ajo transparentja pra. Mali edhe pak sipër. Sipër pjesa e djathtë, jepi këtë edhe le atë blun. Atë blun e theksu me djathtas. Po, po, e bëj gjithë. Pra, pra, vetëm pak sipër të dhe harë. Shumë. Me këtë gjana merret. Shumë. Imagjino, gjithë Big Brother ka ardhë me fitu një tarush prej leshit. Për një tarush prej leshit ka ardhë në Big Brother për me fitu kjo. Vetëm një. Zot. A di jo, Roger, se këtë mirësin ta marrin për keq. Unë, për shembull, kam qenë një tip, jam gjithmonë, edhe këta kanë marrë vetëm për dobësi. E qa sherrësh kanë bërë këto, qa debatesh kanë bërë, asi lloj debati. Vjet tjetri të fol për gjumë, kur ka lag krejt dyshekt e kësaj shtëpie. I ka lag ai. Ja sa është dje. E zemra është si para shumë.